Si sot, ka nisur testimi elektronik i maturantëve që kanë konkuruar për degën e mjekësisë dhe do të lidhemi tani me gazetarin ton Omer Saraçi për të mësuar rreth kësaj ngjarje. Omer, përshëndetje, a ka kohë që ka nisur testimi dhe ku po zhvillohet? Përshëndetje, testimi ka nisur që në orën 8:30, gjithçka është duke vijuar normalisht, janë disa raunde, disa grupe studentesh të cilët do të testohen gjatë ditës së sotme. Pra janë disa orare të ndryshme në 8:30, në 10, në 11:30 e më tej kështu në vazhdim. Testimi do të vazhdojmë për disa ditë, ose le të themi për 2 javë. Është një testim elektronik i cili do të zgjas rreth 1 orë dhe rezultatet e provimit do të merren më njëherë sapo mbaron testi. Në çfarë formë është ky provim? Ky provim është një testim i automatizuar, përbëhet nga 50 pyetje. Pyetjet kanë të bëjnë kryesisht me fondin e pyetjeve cilët janë përgatitur nga profesorët e shkollave të mesme, janë pyetje që kanë të bëjnë me fizikën, kimin dhe lëndë të tjera të cilët lidhen me mjekësin. Si vlerësohet në raport me notën mesatare për të kuptuar më shumë edhe publiku gjë? Atëhere, 70% e vlerësimit final varet nga nota mesatare e shkollës së mesme. Ndërkohë, 30% janë rezultatet që vinë nga ky provim i cili po zhvillohet pas shpinës time në qendrën e shërbimeve arsimore. Është një provim i cili është i automatizuar, siç e tham pak më parë. Kanë filluar të dalin studentët maturantët aplikantë të parë, të cilët flasin rreth provimit, gjithçka ka ecur normalisht. Kjo është pak a shumë edhe për provimin. Omer, ju e thatë që provimi do të zgjas disa ditë, por kur pritet të përfundojë, cila është dita përfundimtare e saj? Janë 2 javë. Do të zhvillohet çdo ditë të hënë, të martë, të mërkurë, të enjtë, të premte, si dhe javën tjetër, pra nga data 21 deri në fund të javës. Gjithashtu do doja të shtoja se janë në total 1813 maturant aplikant për 400 vende nga Shqipëria të cilët do të bëhen mjek të ardhshëm. Gjithashtu janë edhe 64 kuota për diasporën dhe trojet shqiptare të cilët konkurojnë dhe do të jenë pjesë e le të themi komunitetit të mjekëve të ardhshëm. Të falenderoj për këtë raportim, Omer.